Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të oferta e ditës. Rishihemi përsëri së bashku në ekranin e Premium Channel për të sjellë tek ju ofertat më të mira me partneritetin e përhershëm që kemi me Vastur Operator. Ditën e sotme do të shkojmë drejt Antalias dhe drejt Alanias, si një ndër zonave më të preferuar për të gjithë familjen për të pushuar. Kemi një resort i cili shpesh herë është shfaqur në oferta e ditës, por kjo jo pa arsye sepse është një ndër resortet më të preferuara ndër vite. Kështu që sot do të keni mundësinë për të përfituar një çmim promocional dhe një ofertë fantastike për Haidar Pasha Palace. Një palat fantastik në fakt që të jep me të vërtet ndjesinë e një palati mbretëror në konceptin ultra all inclusive që do të merrni gjithçka do t'ju nevojitet për llastimin maksimal gjatë pushimeve tuaja. Është ky resorti me strukturën kryesore pra akomoduese ku do të keni mundësinë për të qëndruar gjatë 7 ditëve tuaja të qëndrimit në dhoma tepër komode, komforte, një pjesë e cilave janë me pamje nga deti, por gjithashtu edhe një pjesë tjetër me pamje nga kopshti. Janë dhoma të arreduara në tipologjin luksoze, por janë të dhoma që i përshtaten familjeve apo se si ju do të niseni për pushime. Pra ne këtu mund të shohim një suite e cila është në konceptin duplex, por gjithashtu do të keni mundësinë edhe në dhomat standarde apo edhe dhomat deluxe. Haidar Pasha Palace është vendi i duhur edhe për aktivitetet e shumta të cilat ofrohen, aktivitete pranë plazhit, pranë pishinës, në ambientet e përbashkëta apo gjithashtu edhe gjatë mbrëmjes nëpërmjet shfaqjeve të shumta muzikës që nuk mungon edhe hareset e gëzimit që i jepet çdo ditë qendrimit tuaj gjatë qendrimit tuaj atje. Ndërkohë nuk do të mund të lëm pa përmendur edhe pjesën e argëtimit në aquapark. Aquaparku shumë gjyrësh, i cili i jep atë adrenalinën e nevojshme gjatë ditës, jo vetëm për të veshurit tuaj, por gjithashtu edhe për të rriturit. Më pas vjen edhe pjesa e çijuarit, patjetër që kemi të bëjmë me një restorant internacional në konceptin bufe, në cilin nuk do të keni limitim për sa i përket kombinimit të pjatave sipas dëshirës, por gjithashtu edhe sasisë që dëshironi për të konsumuar në të gjitha vaktet kryesore apo gjithashtu edhe në ndërmjet vakteve. Padyshim në Haidar Pasha Palace nuk mungojnë as restorantet a la carte për të marrë një shije paksa më speciale të kulturave të ndryshme, për shembull italiane, meksikane apo aziatike apo gjithashtu edhe një kuzhinë tematike e cila fokusohet për shembull tek ushqimet e detit apo gjithashtu edhe tek ushqimet e zgarës. Për më shumë detaje, unë do t'ju lënë në shoqërinë e materialit prezantues dhe më pas do të rikthehemi në studio për të kujtuar detajet e ofertës. Haidar Pasha Palace. Një prej komplekseve më luksoze të Alanias është Haidar Pasha Palace, me 5 yje i hapur për herë të parë në 2016-ën. Resort luksos do t'ju mirëpresi në një atmosferë të manitshme të ir stacionit e kurudhor Haidar Pasha. Haidar Pasha Palace është vetëm pak metra larg nga plazhi, 100 km nga aeroporti Antalias dhe 35 km larg nga qendra e qytetit Alania. Haidar Pasha Palace ofron për mysafirët gjithsej 496 dhoma shumë luksoze, komode dhe ultra moderne. Hoteli ka 5 tipe dhomash, dhomat standarde, familjare, suitat familjare dhe dhomat ekonomike e 4 dhoma për personat me nevojat veçanta. Të gjitha dhomat kanë balkonin ku mund të shioni pamje nga parku madhështor. Dhomat janë të pajisura me çdo detaj për të kaluar pushimet më të këndshme që keni përjetuar ndonjëherë. Me plazhin e tip privat, pishinat, dhomat komforte, suitat dhe vilat, restorantet dhe baret, hoteli ju premton ditë relaksi të kompletuara. Në hotel, ju do të gjeni argëtime të ndryshme të përshtatura për të gjitha moshat, si aktivitete për fëmijë, pishin për fëmijë, mini club, animacione të ndryshme, qendër fitnessi dhe aktivitete të ndryshme sportive, si gjimnastik në ujë, basketbol, volejbol në plazh, tenis, bilardo, aerobi dhe të gjitha sportet e ujit. Ndërkohë, kur vjen ora e ushqimit, kuzhina e hotelit do t'ju bëjë që të shtoheni pak në peshë nga shumë llojshmëria e pjatave të servirura. Hoteli operon me shërbimin all inclusive dhe në të ju do të gjeni një shumë llojshmëri gatimesh tradicionale turke, aziatike dhe ndërkombëtare, pa lënë pas gatimet e produkteve të detit. Haidar Pasha Palace ka 8 lloje baresh,
se cili është komod, luksos dhe ultra modern në stilin e ti. Në se cilin prej tyre, mund të shijoni pije dhe koktejle fantastike, duke i dhënë ngjyra dhe energji pushimeve me besyje të kësaj vere. Rikthehemi kështu në studio tashmë për të rikujtuar detajet e ofertës. Do të keni mundësinë që nëpërmjet një charteri tepër komod nga Tirana në Antalya të vizitoni Haydar Pasha Palace. Ndaj duhet nxitoni për të bërë rezervimet tuaja nëpërmjet dy formave të kontaktit. Një telefonat në numrin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 710 1311 apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar VAS Member. Kjo është oferta e ditës për sot për Haydar Pasha Palace. Së bashku do të rishihemi si gjithmonë në ekranin e Premium Channel dhe si gjithmonë në oferta e ditës. Deri atëherë, ditë të këndshme dhe miropafshim.